Edhe këtu do të përfundon trajtimi i kësaj teme që na ka mbet. Pra në fund me përmend është se domthonë na shoh boni kohë që s'kena më derë se në fillim ju kanë këndur përgjigj xhavarishve, pastaj murxheve. Mirë, po si mesela e fundit është cilët janë më të rrezikshëm, janë xhavarish më të rrezikshëm apo murxhet. Pastaj për këtë veprimeve të jashtme, veprimeve të ndokshme që bëhen, xhavarish janë më të rrezikshëm. Pra arsye se dim ata pra i vrojnë muslimanët, i vrojnë domthonë për shkak të besimit të akidës së tyre e lejojnë gjakun e muslimanëve, pasurinë e tyre e kështu me radhë. Ndërsa nëse shikohet pra efekti dhe ndikimi i bidatit në akidën muslimane, atëherë murxhiat janë më të rrezikshëm. Nga se çuçi kemi përmendur më herët, pra besimi i tyre ose mëdhëbi i tyre kërkon që realisht me shkri fenë dhe me hum këtë feja. E kemi përmendur fjalën e Ibrahim në Khayut Allahu më shoh që ka thonë për mua fitnia e murxheve është shumë e frekshme ose më e rrezikshme për momentin se sa fitnia e xhavarishve. Po sa i përket xhavarishve, siç e dim, njerëz janë i urrejnë ata ose janë të irrituar për tyre për shkak të veprimeve të tyre, vrasjeve që i bënin kështu më plaçkitje kështu më. Derisa anët tjetër sa i përket murxheve, po malet mund ndiku dhe me pranu me dhëbin e tyre, nga sa ata domthonë tregojnë një farë lloj lehtësimi ose tolerancë, madje ata shkojnë deri aty sa që i saksojnë ose i thonë se të sakta dhe të vërteta edhe besimet ose drejtimet e njerëzve të humbur. Ose fasingu për shembull mëkatarin e madh quajnë që ka iman të plot. Prandaj pra në shpirtat që janë dobët me iman të dobët me fe dobët anojnë më shumë ka ata. I pasojnë më shumë ata dhe ndikojnë më shumë prej tyre. Prandaj nga ky aspekt janë më të rrezikshëm dhe më më dëmshëm për umetin se sa xhavarisht. Allah subhanahu wa taala di më mirë. Po në fund pra ndërsa na shohim inshallah do të vazhdojmë me vargun e radhës që sjell autori, që thotë se njeriu pra thotë wa da'anka ara ar-rijali wa qawluhum fa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu. Lajm opinionet, mendimet e njerëzve edhe fjalët e tyre, për arsye se fjala e pejgamberit sa është më e pastër edhe domthonjë që e çetson më shumë zemrën edhe krahrorin. Për këto inshallah do të flasim deri në shumë Allah subhanahu wa taala dhe më mirë Allahu alem. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.